sot bëhet një vit që ku Kosovë aplikoj për antarësim në bashkimin e Europian, dhe që atër nuk ndodur asë gjerën cishme shkuan të EVNI. Aplikacion ishtë dërgoj në Prag, për e qytetit e Republikës Qeke, në kërë Ministrë Elbin Kurti më 15 djetor 2022. Ndërsa një dit më parë përveç Kurtit, është në shkuar dhe nga presidenti Kosovës Vjosa Osmani dhe nga presidenti kuvendit Klau Konjofsa. Kurti më pas tas letra që mba me vete për mba në e nëndrat e shqyetarve, të cilët kanë punuar që për të realizuar atë. A i flet për aspera tona për antarësimin në bëhe, me të cilëm dajmë vlerat dhe italet e përbashta si proces historik, nga projekti politik i pajës dhe prosperitetit tha kurthi. Kërkesa Kosovës për antarësim ka një rukë të gjatë për ta bërë para finalizimit, për të cilë nuk ka një afakt specifikohor. Ga 27 shtetet antarët të bëhe spes për e tërri nuk e njojnë përbërsin e Kosovës për kasti Spania, Rumania, Qipro, Greqia dhe Slovakia. Nga Balkani përëndimor, Serbia dhe Malizia në dy vende që kanë bërë përparimi më të matërit bëhes, Tuk e aburderim të një disa kapitu në negociatet të antarësimit. Në vitin 2022, Macedonia, Veriu dhe Shqiprije filluan përseset negociatet për, për antarësimit në bëhe, nërse Bosnia dhe Cikovina mori statusin e vendit kandidat.